Mes bashkimit Europian dhe shteteve të bashkuara të Amerikës duket se ka nisur kriset e para. Kreu I Parlamentit Europian ka kërkuar sqarimet e plota nga shtetet e bashkuara për skandalin e përgjimeve. Martin Schulz thot se nëse të gjitha fjalet do të jenë të vërteta, do të ketë indikim të rëndë në lidhjet midis BE-s dhe SHBA-ve. Një raport I publikuar nga revista gjermane Der Spiegel citon një dokument sekret të 2010-s, ku thuhet se SHBA-t kanë futur duar në rritet kompjuterike të brendshme të bashkimit Europian. Dokumenti gjithashtu thot se BE ishte një objektiv. Nuk dihet se çfarë informacione mund të ketë marrë amerikanët, por detajet e pozicioneve europiane për tregtinë dhe çështjet ushtarake do të ishin të dobishme për SHBA-n. Në emër të Parlamentit Europian, unë kërkoj sqarim të plotë dhe kërkoj informacion të mëtejshëm shpejt nga autoritetet amerikane në lidhje me këto akuza, tha kreu I PE Martin Schulz. Ndërkohë, presidenti I Ekuadorit Rafael Correa ka thënë se zëvendës presidenti I Shteteve të Bashkuara Joe Biden I ka kërkuar vendit të tij që të refuzojë kërkesën për azil të ish-kontraktorit të inteligjencës amerikane. Edward Snowden, I cili akuzohet se ka nxjerrë detajet të programeve të mbikëqyrjes të Shteteve të Bashkuara. Korea ka thënë se ka folur me Biden përmes telefonit. Ai ka thënë se Ekuadori nuk mund të shqyrtojë kërkesën e Snowden, sepse ky I fundit nuk ka arritur ende në territorin e Amerikës Jugore. Korea ka thënë se Ekuadori do të konsultohet me Shtetet e Bashkuara para se të marrë vendimin. Snowden përballet me akuzat për spionazh në Shtetet e Bashkuara dhe Washingtoni ka kërkuar që ai të dorëzohet autoriteteve amerikane. Ai besohet të jetë I fshehur në një aeroport të Moskës.